I ftuari I ditës. Të nderuar dëgjues, kemi kaluar në rubrikën I ftuari I ditës. Sot në Radio Ngjallja, në vazhdim të programit, do të dëgjoni intervistën që Radio Ngjallja realizoi me Mitropolitin e Korçës, rinisë Joanin. Rinisë Joani, periudha e rinisë është periudha më e bukur e jetës e një njeriu. Në fakt është mosha ku vendimet në këtë periudhë përcaktojnë dhe jetën tonë më pas. Si duhet të kuptojmë vargun e shkrimit të shenjtë ku sot kujto Perëndin në kohën e rinisë tënde? Padyshim si periudha e fëmijërisë ashtu edhe rinisë është nga pjesët më të rëndësishme të jetës së njeriu. Është momenti dhe koha ku ai formohet, formon karakterin, formon zakonet dhe formon shumë gjëra tjera. Dhe pjesa e dytë e pyetjes që I përgjigjet parës, që thotë kujtoje Perëndin në kohën e rinisë tënde, pikërisht këtë gjë do thotë. Çfarë do thotë kujtosh Perëndin? Kujtosh Perëndin kuptimin biblik është që duhet të kesh një jetë që duhet të kesh gjithmonë parasyve mësimin e Perëndis. Dhe nëse dikush do e kapi këtë mësim, po jo vetëm thjesht nga jashtë, po ta kapi nga brenda, që do thotë mësimi I Perëndis bëhet një pjesë e jetës tij, sepse feja nuk është një filozofi që ne mësojmë thjesht nga ana intelektuale, e mësojmë parimet, gjëra të ndryshme, mund mësojmë gjitha këto, dhe përsëri ne s'kemi mësuar asgjë nga feja. Feja është një mënyrë të jetuari. Një krishter nuk është vetëm thjesht ato që thotë, po ato që bën. Nëse ne nuk do I bëjmë ato gjëra që mendojmë se I dim, do thotë që ne nuk kemi besim real tek ajo gjë. Dhe të pasurit parasyve të Perëndis, kujtimi I Perëndis është shumë I rëndësishëm në kuptimin që mësimi I tij është I rëndësishëm për të përcaktuar rrugën tonë. Nëse në një rrugë do e mësojmë që të vegjel, e do e forcojmë shumë gjatë rinisë, ai do të qëndrojë gjatë gjithë jetës. Tek proverbat e tij Salomoni I ditur thotë kështu: Mësoj, thot fëmijës rrugën, thot e drejtë që duhet heci, dhe ai do jetë vazhdimisht atje, thot, edhe në pleqëri. Po shpesh herë ne nuk I mësojmë fëmijët me rrugën reale. Shumë herë prindrit mundohen që fëmijët e tyre të jenë suksesshëm. Shpenzojnë shumë energji, kohë, para, gjithçka tjetër që të shkollohen e të bëjnë njerëz suksesshëm dhe shpesh herë harrojnë më të rëndësishëm. Harrojnë atë që duhet bëhet njerëz që do thotë të mësohen me një karakter të drejtë. Pak njerëz I mësojnë fëmijët e tyre që të jenë të drejtë, të jenë të shenjtë. Po të gjithë përpiqen që se si të bëhen suksesshëm, që të arrisin suksese sipas mënyrës tyre që e shikojnë suksesin. Në kuptimin e thellë fetar, suksesi më I madh është njohja e Perëndis. A nëse dikush do të gjendë që ta njohë Perëndin, të njohë mësimin e tij, dhe atë mësim ta jetojë në jetën e tij, padyshim që ai është njeriu më I suksesshëm. Sepse prania e Perëndis nuk është vetëm thjesht zbatimi I disa ligjeve. Prania e Perëndis është një gëzim I madh. Njëri që ka Zotin pranishëm në zemrën e tij ka gëzim. Ja shikoni shoqëria moderne karakterizohet nga diçka pothuajse e përbotshme, mungesa e gëzimit në jetë. Dhe nuk kanë gëzim jo vetëm thjesht njerëzit që s'kan, po dhe njerëzit që kanë akoma më pak gëzim. Sepse gëzimi thell nuk është çështje e karakterit ose temperamentit njeriu, është një dhuratë nga Perëndia. E kjo dhurat vjen kur Zoti është I pranishëm. Prandaj dhe Solomoni në librin e tij të famshëm Ekleziastin përmend atë frasë që thatë ju që kujtoje Perëndin në kohën e rinisë tënde. Madje në original është jo kujtoje Perëndin, po kujtoje krijuesin. Dhe në shumë shkrime ose versione të vjetra të Ekleziastit është në shumës kujto krijuesin. Po në shumës në kuptimin e shumësit të madhërisëm. Në hebrejsht, gjithmonë kur një fjalë thohet në shumës, merr kuptim për rëndësi shumë të madhe. Kështu Elohim për Perëndin është në shumës. Edhe Zoti edhe në dhjetën e vjetër flet në shumës. Shumë nga etrit e kishës kanë parë këtu pikërisht të fshehur misterin e Trinisë, Atit, Mbirit dhe Shpirtit Shenjt. Por çfarë do të thotë ajo kujto krijuesin? Padyshim që kujto krijuesin, kur Perëndin është e njëjta gjë. Po kur Solomoni ka përmendur fjalën krijuesit, ka diçka tjetër ndërmend.
E të kjo vim të gajra si mund të kuptim të varg. Kur thot kujtoj krijuesin, të parën që duhet mendojmë ne, është që ne jemi krijuar nga dikush. Që do të thot gjithë jeta jonë nuk është vetëm e jonë. Së pari është një dhurat nga krijuesi, dhe së dyti nuk na përket vetëm neve, për ne përket i gjithëve. E këtu ndoshta do ndalemi në diçka që është shumë e rëndësishme. Nga natyra njeriu është një qenie komunitare, që do thot jeta e tij nuk është vetëm për vetë. Njeriu nuk është një individ i izoluar, por është një person raport me gjithë njerëzit e tjerë. Edhe në kohën e sotme, nga që kjo përsëritet shumë, dhe për këtë arsye edhe unë e përsëris disa herë, them që disa teori që kanë dalë sot, disa opinione, nuk janë të bazuara në të vërtetat më dha. Janë mbështetur në egoizmin. Shumë qarkullojnë vazhdimisht fjalët sot në gjithë botën. Është jeta ime, bëj çfarë dua. Është trupi im, bëj çfarë të dua. Duke kujtuar këtë varg nga shkrimi i shenjt, pikërisht ne mësojmë që jeta nuk është vetëm e jona. Është një dhuratë nga Zoti. Dhe është e jona, po jo vetëm e jona. I përket dhe njerëzve që janë rrotullnesh, sepse shumë veprime që bëjmë ne prekin dhe njerëzit rrotullnesh. Në çdo familje, çdo veprim që bën, qoftë krye familjare, qoftë antare, çdo tjetër, prek dhe jetën e njerëzve të tjerë. Vizioni egoist që është e imja dhe si përket tjerëve nuk është një vizion i krishterë. Sepse të krishterët nuk e shikojnë veten izoluar, si individ i izoluar. Ma dhe që në shekullin e dytë, Tertuliani, apologjeti i madh i krishterimit, shkruan të në Romë këto fjalë, unus kristianus, nullus kristianus, që do të një krishterë që është vetëm për vete, nuk është i krishterë. Dhe kur Zoti do që ne ta kujtojmë vazhdimisht krijuesin, pikërisht në kërkon këtë gjë, që të kuptojmë thellë misterin e jetës tonë, që është një dhuratë nga Perëndia, dhe kjo dhuratë mund të bëhet një bekim jashtëzakonisht i madh për ne, nëse do kemi parasysh gjithmonë mësimin e Zotit. Sepse mësimi i Zotit sjell jo vetëm siguri, por sjell edhe lloj gëzimi në jetën tonë. Kur psalmisti thotë që fjalët e tua do jenë kandil në këmbën time, do thotë pikërisht këtë gjë që fjalët e Zotit janë një dritë. E kjo dritë do ndriçojë shpirtin tonë thellë brenda nesh. E njëri që ecën në dritë ka më tepër shanse që mos të rrëzohet se sa njëri që ecën në errësirë. Mësimi i thellë i Zotit pikërisht është një dritë. Çdo njeri që ndes kandilin e shpirtit të tij në fjalët e Zotit, padyshim që do ndriçojë jetën e tij. Dhe duke qenë me ndriçuar jetën e tij, do ketë akoma më tepër gëzim. Dhe në këtë botë ne gjithmonë do kemi vështirësi. Zoti na ka thënë ungjill që në botë do keni shtrëngim, po kini zemër, thotë, unë e munda botën. Që çfarë do thotë kjo gjë? Të gjithë vështirësitë që do hasim në jetë, kemi fuqinë për të kapërcyer. Që padyshim në jetë ka vështirësira. Të gjithë njerëzit do përballen me vështirësira të ndryshme. Unë nuk mund të shpjegoj dot pse dikush përballet me më shumë e dikush me pak. Këto mbeten gjithmonë mistere. Mendja e njeriu nuk mund të kapi dot të gjitha, po diçka di me siguri. Që nëse mësimi i Zotit do jetë i pranishëm në jetën tonë përditshme, padyshim që Zoti do jetë i pranishëm. Atje ku është i pranishëm Zoti, nuk mund të ketë dot dështim. Edhe ajo që mund të quhet dështim nga të tjerët, është një fitore ndoshta akoma më e madhe shpirtërore. Prandaj, duke kujtuar vazhdimisht Perëndin, e këtë duke kujtuar që në moshën e rinisë është shumë e rëndësishme, sepse njeriu, si shkruan Shën Siluani, është një qenie zakoni. Që do thotë, nëse do bëj vesin zakon, do qëndroj gjithmonë. E nëse do bëj virtutin zakon, do qëndroj. Rinia është pjesa e jetës njeriu që është më fuqishme dhe më pasionante. Dhe shpeshherë sado të mund duket si habitshme, tritë janë akoma dhe më të sinqertë. E marrin seriozisht gjithçka. Dhe nëse do marrin të mirën seriozisht, padyshim që ajo e mirë do ndërtohet në shpirtin e tyre e do mbetet gjatë gjithë jetës. Nëse jo do jetë vështirë pak më vonë. Tregohet një histori nga një nga 7 diturit e Greqisë lashtë, falësi Miletit, i cili thot që nuk u martua asnjëherë. Dhe kur ishte i ri, nëna e tij i thonte vazhdimisht që të martohej. Kë thotë, jam i ri, kam kohë. Dhe kur nëna e tij nuk rronte më dhe kjo u plak dhe prapse ishte i martuar, kur i thonin për të martuar tani jam shumë i vjetër, thotë s'mund të martohem. Kjo gjë pikërisht tregon këtë gjë që nëse diçka bëhet zakon është shumë vështirë që të ndryshojë. Prandaj nëse formohet karakteri i rini, ka shanse që të qëndrojë gjatë gjithë jetës së tij. Është shumë e rëndësishme që
gjërat duhet të jenë kur janë rini. Mendimi që tani jam i ri, ne nuk duhet kisha, është një mendim antikrishter. E nuk është një mendim i vërtet. Sepse kisha nuk është vetëm thjesht për njerëz që dalin në pension. Kisha është një vend kur ti duhet të shërohesh. Nëse jemi të smur, ne shkojmë kur jemi të ri. Nuk shkojmë vetëm kur jemi moshuar. Prandaj nëse diçka mbetet që nga rinia do mbetet gjatë gjithë jetës, do jetë akoma dhe më vështirë. Patyshim që Zoti mund të bëjë mrekulli gjithmonë. Zoti drejtoi edhe kurrizin e shtrëmbruar të një gruaje për 18 vjet. Po sa më tepër trashë diçka, është më vështirë për të ndryshuar. Prandaj edhe karakteri formohet në një rini. Gjatë kohës së rinisë duhet ta marrin seriozisht jetën. Çdo njeri që e ka marrë jetën seriozisht në rini, jeta e tij ka qenë serioze gjatë gjithë jetës, sepse forca e madhe që ka rinia, energjia e madhe që ka, sinqeriteti shpeshherë shumë i rëndësishëm që është në jetë, mund ta bëjnë atë që ta përvetësojë thellë. E diçka që përvetësohet që nga fëmijëria dhe rinia ka shumë shanse që të qëndrojë gjatë gjithë kohës së jetës së njeriu. Në doksologjinë flamurit ju apelua qytetarët dhe besimtarët të shumët që të mos praktisin vendin duke lidhur me dashurinë mes Perëndisë dhe vendit. Nëse duan Perëndin, do duan dhe vendin e tyre. Si duhet të kuptohet ky mesazh nga besimtarët e krishterë, lidhjen e dhe rëndësinë e dashurisë mes vendit të tij dhe Perëndisë krijuesit? Në fakt, ai që do i do të gjithë. Sepse është e pamundur të duash Zotin, e mos duash njerëzit e tu, popullin tënd, shtëpinë tënde dhe vendin që të ka lindur dhe rritur. Por, në kuptimin e thellë të krishterë, dashuria dhe dashuria janë diçka pozitive. Sepse duke dashur Perëndin, njeriu do edhe njerëzit e tjerë. Ka një episod shumë të rëndësishëm në Gjallë. Dhe unë këtë e përmend vazhdimisht sepse është rëndësishëm jo për vetë jetën tonë, në vendin tonë, por në gjithë botën. Përpara se Zoti t'i caktonte Pietrit një detyrë shumë të rëndësishme, që i thonte ruaj griqen time, kollo delet e mia, i bën një pyetje. Dhe i thotë: Simon, thot, i biri i Jonait, a më do më shumë se sa këta të tjerët? Dhe mbasi Pietri përgjigjet po, ai thotë: ruaj delet e mia. Pse ja bën këtë pyetje? Pikrisht për t'i thënë, edhe për t'na thënë dhe neve, që njëri që do Zotin më shumë se të gjithë tjerët, pa dyshim që do i do njerëzit. E do di t'i ruaj ata. Nëse dikush nuk e do diçka, nuk mund t'a ruaj dot. Njëri që do Perëndin, pa dyshim që do dhe njerëzit e tjerë, e do dhe vendin e tij. Sepse është e pamundur, thot njëri që unë e dua Zotin dhe nuk do vendin e tij. Dhe thirrja që ju tham të rive, që mos ta praktisin vendin, është një thirrje sakrifice. Ne nuk mund të bëjmë gjyqje për gjithë njerëzit. Ka njerëz që ndoshta kanë arsye shumë të forta që duhet largohen. Unë kam gjykatësi, por padyshim që në shumë vende jeta mund të jetë më lehtë se këtu, nga ana e jashtme. Jo nga çështjet e brendshme shpirtërore, se nga çështjet e brendshme shpirtërore ndoshta mund të jetë akoma më vështirë. Nuk e di. Por njëri që ka dashuri, padyshim që bën sakrificë. Sakrifica në vetë vete, si shtot etimologjia e fjales, dhe unë kam gjithmonë kjeft të them të, sepse është rëndësishme, përbëhet nga dy fjale latine, sakra, që dhe thot e shend, dhe folja fikare, që dhe thot bëj. Fjallë për fjallë dhe thot shenderoj. Njëri që bën sakrific shenderon diçka, shenderon vetëm. Është po e njëta logik e kryqit, që në përmjet kryqit vjen shpëtimi. Që të thot, pa këtë lloj sakrifice nuk mund të realizohet ai gjë. E premtja e kryqëzimit është përpara të dielës së ngjalljes. Që të thot, nëpërmjet kryqit mundet ajo gjë. Me vdekjen, vdekjen mundi, këndojmë në antroparin për Krishtin. Kështu që kur kërkohet një sakrificë, sakrifica nuk është vetëm thjesht mundim. Sakrifica kanë vetvete dhe pjesën e shëndërimit. E sakrificë vjen nga dashuria. Përse prindrit, sidomos nëna, sakrifikon kequn për fëmijën? Sepse e do. Dhe nëse ne duhet doni vendin ton, pa dyshim gjithse kur si pas mundësive dhe si pas arsyeve që ka i, duhet bënte diçka më tepër për këtë gjë. E të duash vendin tënd, duhet kemi një qasje pozitive. Sepse ka diçka shpeshherë që nuk shkon. Ka shumë njerëz që e përdorin nacionalizmin për nxitur urrëtie.
të duash vendin tënd nuk do thotë urresh të tjerët. Të duash vendin tënd do thotë ta lulëzosh vendin tënd. Ne nuk e nxjerrim identitetin ton nga kundështari ynë, por duhet përpiqemi të kemi një identitet pozitiv, ta nxjerrim nga ajo që jemi ne. Në shkrimin e shenjt, kur Mojsiu e pyet Perëndin dhe i thotë që nëse më pyesin pleqtë të Izraelit për emrin, thotë, si e ke emrin, thotë, kush? Dhe Zoti përgjigjet dhe thotë, unë jam ai që jam. Identiteti i tij është identiteti i asaj gjëje që është. Ky është identiteti pozitiv. Fjala hebraike Satan ka kuptimin kundështarit. Fillimisht kuptimi është i atij që është përballteje. Shon Satan, ha Satan, hebreisht do thotë ball për ball. Dhe ai e nxjerr identitetin e tij si kundështar i Zotit, kundështar i dikujt tjetër. Dhe shpeshherë në grupe ekstremiste, të çfarë lloj ideologjie, çfarë lloj besimi, është pikërisht kjo gjë që mundohen që të kenë gjithmonë një kundështar dhe nxjerrin identitetin e tyre që nemi kundra këtyre. Ky është identiteti negativ. Identitet që shkatërron, jo vetëm thjesht kundështarin, por shkatërron edhe veten e tij. Identiteti pozitiv i krishterë është pikërisht kjo gjë. Njëri që do Zotin, do padyshim atë dhënën e tij, vendin e tij, popullin e tij dhe i do edhe të tjerët. Dhe identiteti i tij është ajo që ai është, nuk ka nevojë për një kundështar që të ketë një identitet. Urrejtja nuk mund të ndërtojë. Dhe urrejtja nuk vjen nga Zoti. Qoftë urrejtja fetare, urrejtja racore, urrejtja klasore, gjithçka tjetër, mbetet gjithmonë demoni i urrejtjes. Thelbi i krishterimit është pikërisht dashuria dhe mëshuria për gjithë të tjerët. Dhe padyshim, çfarë ne bëjmë në doksologji? Doksologjinë e flamurit. Kush është qëllimi që bëjmë këtë gjë? Së pari është një shërbes falënderimi, që falenderojmë Perëndin për gjithçka që na ka dhënë. Dhe së dyti është një thirrje dhe një apel për përgjegjësinë që kemi ne për vendin që na është besuar. I Zotit është dheu dhe gjithçka që është në të, thot psalmisti. Por në pjesë të ndryshme të dheut, Zoti ka vendosur njerëz dhe popujt ndryshëm. E çdo njeri ka përgjegjësi për atë vendin që jeton. Nëse një njeri e lulëzon vendin ku ai jeton, ky padyshim është adatar. Jo ai që shan sa më shumë të tjerët. Demagogu dhe adatari janë dy gjëra krejtësisht të ndryshme. Nuk mund të jesh dot adatar nëse ti vjedh vendin tënd. S'mund të jetë njëri familjar nëse i vjedh familjen e tij. Kështu që dashuria dallohet nga veprat. Njëri që sakrifikon për popullin e tij, për vendin e tij, për vendin ku jeton, kudo që të jetë, padyshim që ai e do atë gjë. Dhe kjo është adhëtaria pozitive, ajo që duhet mundohemi ne vazhdimisht të frymëzojmë këtë gjithë njerëzit, tek fëmijët, tek të rinjtë e tek të rriturit. Hirsi Joani, fatkeqësisht sondazhet tregojnë se 60% e të rinjve të cilët kanë marrë pjesë në një anketë janë shprehur pro ikjes largimit nga Shqipëria drejt vendeve perëndimore për një jetë më të mirë, për kushte më të mira, arsim, punësime të tjera. A do të ketë kjo pasoja sociale për Shqipërinë, për vendin tonë? Sociologët e quajnë po na ikën trurit. Padyshim që do ketë, sepse po largohet pjesa më vitale e vendit. Dhe shpeshherë, për të qenë sinqert me gjithë njerëzit, edhe kur takoj të rion, me gjithë dëshirën e madhe që kam unë që qëndrojnë, përsëri nuk mund të qertoj shumë për tyre që largohen. Mungesa e punësimit, mungesa e një jetet sigurt, dhe atë gjithë ne jemi të ndërgjeshëm për problemet që hasen me arsimin, me shëndetësin, me punësimet dhe me shumë gjërat e tjera. Dhe kjo pyetje lidhet me pyetjen e mëparshme, që nëse ne nuk ndërtojmë një ambient të mirë për fëmijët, dhe për të rritë, dhe ishte hipokrizi vetëm thjesht ju kërkojmë që të qëndrojnë. Gjithse kush ka përgjegjësira të ndryshme, po të gjithë njerëzit i kanë përgjegjësi për këtë vend, duhet përpiqen që ta bëjnë vend të banueshëm, që do thotë të kenë mundësinë dhe të njerëzit plotësojnë nevojat e tyre jetike, që të keni banesë, të keni punësim, të keni shërbim shëndetësor, të keni një arsim cilësor, sepse shpeshherë familjet shqiptare paguajnë shumë të mëdha në arsim dhe nuk marrin mallin që duhet ipet. Kjo është një lloj
vjedhje shpeshherë. Është një soj që të blesh një mall, çfarë lloj malli, dhe japin skarco. Duhet të shoqërohet me vlerën e pagesës, duhet të shoqërohet edhe malli. Shërbimi shëndetësor vlerë për dëshëruar. Nga praktika që kemi ne personale, nga praktika e njerëzve të tjerë. Dhe këto gjëra tash i bën njerëzit që të largohen. Duke ditur që në vende të tjera këto mund të realizojnë pak më lehtë, do të largohen. Qëllimi dhe detyra e çdo njeriu që ka përgjegjësinë këtë vend, është pikërisht që të përpiqet ta bëjë të banueshëm. Shqipëria ka potenciale shumë të mëdha për të zhvilluar, për të qenë një vend i bekuar. Ka një klim shumë të mirë, ka një natyrë shumë të bukur, ka det, ka male, ka gjithçka tjetër. Ka dhe njerëz që kanë një vitalitet shumë të madh. Por menaxhimi i gjithë këtyre gjërave gjatë gjithë historisë tonë ka qenë jo efikas. Sepse për të kthyer prapë tek e para, ta duash një vend, duhet duash dhe Zotin. Të kullosësh grigjen e popullit tënd, duhet ta duash Zotin. Dhe kur themi ne ta duash Zotin, do thotë të duash gjithë mësimin që vjen nga Zoti. Një mësim që do thotë që të sakrifikojmë për tjerët, të jemi të ndershëm, të jemi të devotshëm, të bëjmë gjithçka për të përmirësuar atyre gjërave, dhe ne mos e bindur. Të gjithë paratë që janë harxuar në Shqipëri që tyre 3 dekadave. Se kur të ishim përdorur në mënyrë të ndershme, pa dyshim që situata do kishte qenë krejtësisht më ndryshe. Në çdo vend, në çdo menaxhim nuk përjashtohet gabimet njerëzore, po ato nuk dëmtojnë aq shumë. Dëmtimi më i madh është kur këto bëhen për qëllime përfitimesh personale, sepse çfarë është korrupsioni? Administratës janë shumë gjëra që fitojnë 2-3 njerëz dhe paguan gjithë populli atë gjë. Nëse do ishin njerëz që do respektonin vlerat që del nga mësimi i Zotit, pa dyshim që ne do ishim gjendje të krijonim një ambient që të ishte i banueshëm. Dhe atëre do kishim akoma më tepër kurajë për të thënë të rive që mos largohen. Sepse një fjalgojsh të thuash mos largohesh, kur nuk i afron një alternativ tjetër. Heroi ka pak në botë. Pjesa më e madhe e njerëzve do të plotësojë nevojat e jetës përditshme. Unë do respektoj çdo hero, do e nderonja, një njëri që do bëjë sakrifica për të bërë këtë gjë. Por nëse do të gjithë do largohen, do jetë shumë vështirë për të bërë. Dhe largimi i rinisë, që është pjesa më vitale, do ketë pasoja katastrofike në të ardhmen. Kështu që do të bëjmë thirrje vetës dhe gjithë njerëzve që kanë përgjegjësira për këtë vend, që të kuptojnë që çdo gjë që bëjmë ne sot do ketë pasoja edhe për brezat e tjerë që do vinë. Askush nga ne nuk ka ardhur në jetë me dëshirën e tij, por me dëshirën e Zotit. Në shkrimin e shenjtë, sipas apostull Pavlit, thuhet se para se Perëndia të krijonte botën, të gjithë ne ishim në mendjen e tij. Tregon kjo se krijuesi ka një plan për çdo krijesë të tij? Për kufizimin ndoshta duhet të jetë pak më ndryshe, se kur themi krijuesi ka një plan, duket sikur çdo gjë do bëhet vetëm nga Zoti dhe ne nuk kemi pjesë. Pa dyshim që Zoti ka një plan për shpëtimin e botës. Dhe mishërimi i Zotit, bërja e tij si njëri nga ne, marrja e natyrës tonë për të restauruar, pikërisht është plani i shpëtimit. Po ky plan i shpëtimit kërkon dhe pjesëmarrjen tonë, që do thotë ne duhet i përgjigjemi kësaj gjëje. Ne e dim nga shkrimi i shenjtë, nga zbulesa që ka bërë Perëndia tek ne, që emri i Zotit është dashuri. E çfarë do thotë kjo gjë? Do thotë që Zoti do të gjithë. Nuk ka qenë njerëzore që të jetë përjashtuar nga dashuria e Zotit. Problemi shpeshherë nuk është në planin hyjnor, problemi është në planin njerëzor tonin, është mos përgjigja jonë ka shikë kësaj dashurie. Është e drejtë ajo që thotë që askush nga ne nuk ka lindur se ka vendosur ai, jeta është një dhuratë nga Perëndia. Mënyra si do e menaxhojmë këtë dhuratë është shumë e rëndësishme. Në teologjinë ortodokse është shumë e njohur termi sinergji, që do thotë bashkëveprim, që do thotë shpëtimi është një bashkëveprim. Patyshim kjo është një ndërmarrje që 99% e kapitalit është e Zotit dhe një e njeriu, po duhet dhe ky 1% është që të realizojë këtë 100%. Qitaktive. Prandaj që Zoti për gjithë secilin ka dhëmshurinë dhe dashurinë. Dhe çdo kush tek Zoti është i vlefshëm. Nuk ka asnjëri që është përjashtuar nga talentet.
Çdo njeriu në botë, kushdo qoftë Zoti i ka falur diçka. Detyra e çdo njeriu është pikërisht zbuloj talentin që ka dhe ta shumë fishoj, sepse çdo talent që e Perëndia, nëse punohet, ai shumë fishohet, siç tregon edhe parabolia e talentave. Po të gjithë ne jemi në dashurinë dhe dhëmshurinë e Zotit. E çdo qenie njerëzore është krijuar sipas ikonës së Perëndisë, që do thotë çdo qenie njerëzore ka dinjitetin në vetvete. Dhe ky është një dinjitet që nuk është se ne i bëjmë privilegj, po ta respektojmë. Është një privilegj që e ka dhënë vetë krijuesi, kur e ka krijuar çdo njeri sipas ikonës së Perëndisë. Prandaj edhe në shërbesat e kishës, kur prifti episkopi, kur çdo që del dhjaku, temjanis ikonat, temjanis dhe gjithë njerëzit. Sepse çdo njeri është një ikon e Perëndisë, që do thotë përbuzje e njeriu është përbuzje e vetë Zotit. Në mesazhin e Krishtlindjeve të këtij viti, shkrojta diçka. Është një thënie Shënmar Kasketit, që thotë, Zoti qëndron i fshehur tek urdhërimet e tij. E kush janë urdhërimet e Perëndisë? Para është ta duash Perëndin, dhe ta duash dhe të afërmin si veten tënde. Që do thotë, vetëm njerëzit që kanë dashuri e dhëmshuri mund ta gjejnë Zotin dhe mund ta kuptojnë planin e tij. Dhe dashuria nuk është vetëm për të thjesht për njerëzit tonë të afërt, por për çfarë do lloj njeriu, dhe sidomos për njerëzit që janë nevojë. E do doja ta mbyllja këtë pyetje pikërisht me një thënie shumë kuptimplot dhe të thellë të Shënjan Gojartit, i cili thotë, nëse ti nuk e gjen Krishtin tek lipsi në derën e kishës, nuk do e gjesh dot në kungat. Që do thotë, kungimi me Zotin nuk është vetëm thjesht një ritual i jashtëm, por është një kungim i thellë i brendshëm. Nëse ti do kesh dashuri e dhëmshuri për çdo njeri, ky është sakramenti i sakramenteve. Sepse çfarë është sakramenti ose misteri në kishë? Nëpërmjet shenjave dukshme transmetohet hiri i padukshëm. Nëpërmjet ndihmëve tona të forta që janë të mbushura me mirësi, transmetohet një hir nga Perëndia. Prandaj, ai njeriu që ka dhëmshuri dhe shikon të në lipsin dhe çdo njeri tjetër që mund të jetë nevojë, shikon pikërisht Krishtin pranishëm atje, ai njeriu realisht e ka gjetur Zotin. Sepse vetë Zoti identifikon veten me njerëzit që janë nevojë dhe me njerëzit që janë vështirësi. Isha i gjveshur dhe me veshët, isha i uritur dhe mushqyrët, isha në burg dhe në spital dhe erdhët në pat. Dhe i le do bitën dhe thotë, Zotë, thot, kur të pamë ty dhe të i bëmë gjitha këto? Kujdo që ja keni bërë, thotë, ma keni bërë mua. Dhe të njëtë njërë i thotë dhe atyre të tjerëve, të cilët nuk i bëjnë të gjera, që thotë, largoni për meje, sepse thotë, në patë, thotë, uritur nuk më shqyët, në patë e gjveshur nuk më veshët, isha në burgë dhe spitali dhe nuk erdhët në patë. Për sëri dhe të abitën, dhe thonë, Zotë, kur nuk të pamë tyne? Thotë, gjithë atyre që se keni bërë, s'ma keni bërë mua. Kjo është pikërisht ai plani i Zotit, që do thotë, gjithë se cili nga ne duhet ta zbuloj këtë gjë. Të gjithë jemi thirrur te kjo gjë, por Zoti nuk na detyron. Zoti nuk është që përcakton gjithë shka tonën. Zoti e paranjeh, po jo se e përcakton. Ne nuk jemi robot. Zoti ka krijuar qenie të lira, që do thotë, gjithë se cili nga ne ka vullnetin e tij të lirë për ta pranuar ose mos ta pranuar Perëndin. Hirsim, e sot rinia është mbytur nga pasiguria, por nëse ata kërkojnë të vërtetën përmes besimit, do të kuptojnë që ajo që i mungon vërtet realisht në jetë është Perëndia. Si mundet që besimi në Zot të na jap sigurinë për jetën që vetë ai na dhuroi? Sot ne jetojmë në një epokë çoroditëse. Krijohet e gjithë bota. Nëse ekzistojnë mirat vërteta, siç njëri, unë kam vërtetën time, ti ke vërtetën të gjitha, nuk ekziston me vërteta. Dhe njerëzit janë të qorientuar. Besimi tek Perëndia të thotë që i jep njeriu një rrugë. I jep njeriu një fuqi për të përballur me vështirësitë. Zoti nuk na ka thënë që s'do keni vështirësi, por na ka dhënë mundësinë për të mundur vështirësitë e për të përballur me to. E nëse do jetë Zoti i pranishëm në jetën tonë, gjithçka është e mundshme. Asgjë nuk mund ta dëmtojnë. Nëse Zoti është me ne, kush është kundra? Thuhet në shkrimin e shenjtë, që do thotë, nëse dikush gjen besimin, dhe në fjalën besimin nuk kuptoj vetëm thjesht lexosh ungjillin, vetëm thjesht shkon ndez një qiri,
me ndryshimin radikal të jetës, që të thotë nëse mësimi i ungjillit bëhet orientimi i jetës tonë, ajo padyshim që do jap një ndriçim brenda. Ai një shpirt i ndriçuar mund të përballet me shumë vështirësi shumë më lehtë se sa dikush tjetër. Besimi t'jep kurajë, besimi t'jep durimin, besimi t'jep dashuri dhe dëmshuri. E të gjitha ato gjëra e bëjnë që në jetë të kesh të lloj gëzimi. Sepse jeta e sotme që nuk ka gëzim është pikërisht se mungon ky lloj mësimi në jetën tënde të përditshme. Nuk mund të jam i sigurt i pasurisë. As shumë gjëra tjera nuk japin pasuri. Pasuritë mund të bëjë shumë gjëra, por se bëj shëndetin. Ka shumë njerëz mund të jenë pasur, mund të jenë me depresione. Ajo që jep njeriu të siguri është pikërisht prania e Zotit në jetën e tij të përditshme. Dhe pse ky është ajo që shpeshherë ne e përkufizojmë me fjalën besimi. Njëri që ka besim dhe e di që fjalën finale le e ka Zoti, nuk mund të trembet nga shumë vështirësi. Është shpeshherë si një film ose një roman ose diçka që ti e di historinë. Me gjithë vështirësitë që mund të kalojë heroi, në fund fare përsëri ai do fitojë. E njëjta gjë është dhe me besimin, që fjalën finale në histori do e ketë Perëndia. E kjo do thotë që historia është një fund i mirë. Nuk është që do fitojë e keqja, sepse njerëzit nga kjo trishtohen shpeshherë, dhe nga kjo dëshpërohen, likështohen, kur thonë ja thotë i drejti nuk fiton. Çdo që jesh i drejtë, jesh i ky tjetri, por ne shohim afat shkurtër, jo afat gjatë. Në ngjill thotë një frazë që duket si paradoks. Thotë kështu: kushdo që do fitoj jetën e tij, do humbas. Dhe ai që do humbas për mua, dhe për ngjillin tim do fitoj. Çfarë do thotë kjo gjë? Ja shikoni botën e sotme. Të gjithë janë sulur ta fitojnë. Nuk dalën nga asgjë. Dhe korrupsion, nuk fitojnë gjë. Dhe nuk po flas vetëm thjesht për jetën që do vi, po dhe në këtë jetë nuk fitojnë gjë. Ata s'kan gëzim. Jeta aty është mbushur me frika, dëshpërime, grindje, sherrë. Në një shoqëri hileqarësh janë të gjithë të humbur, sepse të gjithë e bëjnë me hile. Ndërsa në një shoqëri të drejtësh janë të gjithë fituar. Ajo mund duket si sakrificë, po e sakrificë sjell shëndërim. Kjo do thotë Zoti, nëse dikush do e humbasi për hir të drejtësisë, që mund të marrë diçka, por nuk e merr se nuk është e drejtë, nuk do humbasi, do e fitoj. Dhe jo vetëm thjesht për jetën që do vi, por edhe në këtë jetë, sepse Zoti do japi atij paqe, gëzim në jetën e tij, gjërat që ka më tepër nevojë njeriu se çdo gjë tjetër. Mos e neglizhoni gëzimin. Gëzimi është një pjesë e rëndësishme e jetës. Një jetë pa gëzim është një jetë e gjymtuar. Si thot Zoti shërbëtorit besnik. Nuk i thot hyr në jetën time, po i thot hyrë në gëzimin tim, që të thot hyrë në jetën e plot time. Një jetë e plot gjithmonë ka gëzim. E ky gëzim vjen vetëm thjesht nga prania e Zotit. Sado që mund përballemi me vështirësi të shumta, dhe është e pamundur që mos përballemi, përsëri le të kemi zemër. Me fjalët që thot Zoti, në botë do keni shtrëngim, po keni zemër, unë e munda botën. Imzot Joani, në fakt, sa i takon veseve të këqija, si që janë të shëthemet, përgojimet, shpifjet, në dukje, edhe nëpse ne i bëjmë gjithdo dit, nuk i vëmë re që janë mëkatet, të cilat mund shkatrojnë dhe mardonet me disë njerëzve jetën i një tjetëri, dhe ashtë për tjepër mund shkatrojnë dhe vetë e besimin tonë me të vërtetën me Perëndinë apo jo. Epoka e sot me ndoshta mund dëllohet për këtë gjë. Lajmet e rreme, gjusë vërtetat, gënjeshtrat, shpifjet, i kanë turbulluar gjithë njerëzit. Ma të dhëta vetë që i përdorin, po pësojnë njëti një gjënga të tjerët. A shumë e rëndësishme për njerëzit që mendojnë që besojnë, që të largojnë këtyre gjërave. Shoqëri të tilla, të cilë duket si gjëra pa të keqë, që me thashe theme, përgëjime, nuk janë shoqëri që vinë nga Zoti. Në ato vënde nuk gjendet Zoti i pranishëm. Në lutjen e Shënefremit, lutin që themi gjatë kreshmës madhe çdo ditë. Zotit i kërkon ai që mos t'japi katër gjëra dhe t'japi katër gjëra tjera. Dhe janë shumë gjëra që duken si gjëra jo shumë të rëndësishme. Për shembull, i kërkon që mos t'japi frymë kur e shtije, mos t'japi fjalëve të kota, të gjitha ato gjëra. Këto që duken si thjeshta, nuk janë as thjeshta, sepse këto përgatisin për rënien e madhe. Këto të largojnë nga të çfokusojnë nga përqendrimi për të ecur në rrugën siç duhet. Dhe shoqëri të tilla bëhen shoqëri të helmatisura. Ke parë për shumë shpeshherë në mjekësi, kur ka disa vende që ka helme, vendosin
edhe ata i lemërojnë njerëzit që mos shkojnë tek ato vende, po dhe nëse dikush do shkojë, duhet shkojë me disa maska i mbrojtur se mund të helmohesh. Helmimi shpirtëror është akoma më i rëndë. Prandaj unë gjithmonë këshilloj veten time dhe këshilloj edhe shumë njerëz tjerë dhe i them, kudo që dëgjoni thashë theme, shpifje, gënjeshtra, kritika kështu tjerëve, ankesa nuk është fryma e Zotit atje. Një njeri që është i krishterë i vërtet nuk përgojon tjerët. Nuk shpif kundër tjerëve. Nëse ti do duash dikë, edhe sikur të marrësh vesh që ai ka bërë diçka të keqe, nuk e trumbeton, sepse e do. Kjo vjen nga mos dashja e tjerëve. Dhe është një pseudo kënaqësi që duke kritikuar tjerët, sikur ti mburr veten që unë jam si ai. Kjo është një smundje e rëndë shpirtërore që duhet luftohet. Thashë themet shpeshherë kanë vrarë njerëz, kanë shkatëruar familje, kanë shkatëruar jetë. Tregohet një histori që u paraqet dikush një grua tek një jeront, dhe midis rrëfimit kishte folur edhe për këto thashë themet që kishte përhapur shpifjen për dikë. Edhe jeronti caktosi detyrë. I thotë do marrësh një astik me pupla, thotë, do ngjitesh te kodra që është përballë kishës dhe hape atë astikun. Kësaj që duk pak e habitshme kjo, po e bëri. Shkoj atje, mori jastikun, e hapi jastikun, era i mori puplat i përndau gjithandej, edhe u kthye. I tha, jeron thotë e bëra këtë thotë. Tashi tha do shkosh ta ti mbledhësh gjitha këto. Po si ti mbledh ato i ka çuar era kudo? Ashtu dhe fjala jote thotë, shpifja jote është përhapur kudo tani dhe nuk mbledhet më dot. Duke shpifur, duke përgojuar, ne dëmtojmë jashtëzakonisht tjerët, po dëmtojmë edhe veten tonë. Sepse nuk mund të jetë Zoti i pranishëm në ambiente të tilla. E në ato shpirtrat mbushur me këto gjëra nuk mund të jetë Zoti i pranishëm. Ne i mbyllim derën Zotit duke u marrë me këto gjëra. Prandaj këto janë shumë të rëndësishme në jetën tonë shpirtërore. Madje janë një tregues për të kuptuar që është fryma e Zotit asht. Nëse në një shoqëri, qoftë 4-5 veta, gjithmonë kur takohen, kritikojnë vazhdimisht të tjerët, përgojnë të tjerët, merren me thashë theme, me gjithshëm shpifje, me gjithshëm të vërteta, aty Zoti nuk është i pranishëm. A kjo është një smundje shumë e rëndë shpirtërore. Dhe më e keqja është kur mendohet që këta njerëz mendojnë veten e tyre besimtar. Një krishter besimtar nuk përgojon dot të tjerët. Madje edhe nëse dëgjon diçka për tjetrin, duhet ta kapi pikëllimi, ti vi keq. Jo që të gëzohet me e ta përhapi vazhdimisht atë gjë. Sharjet, shpifjet e gjëra të tilla nuk mund të jenë dot në gojën e një krishteri, sepse është një shenjë që tregon që nuk është një besim i fortë tek ai. Dhe të gjithë të rriturit, të gjithë duhet ruhen nga kjo gjë, sepse njerëzit shpeshherë dini kënaqësi në përgojimet e të tjerëve. Është një kënaqësi që nuk vjen nga Zoti. Është edhe kënaqësi shpeshherë demoniake që duhet të largojmë atë frym, sepse ai do shkatërroj demoni jo vetëm thjesht jetën e tjerëve, po të shkatërroj dhe jetën e vetë këtij personi. Dhe sa më larg këtyre, aq më mirë është gjithmonë. Kjo këshill, që është një këshill i vjetër në kish, është shumë e rëndësishme, sepse njëri që ka dashurinë shpirt nuk përgojon të tjerët. Është shumë e thjeshtë për ta kuptuar. Edhe ne kur duam përgojmë një tjetër, e përgojmë se nuk e duam. Njerëzit që duam nuk i përgojmë. Zoti na ka thirrur ne që ti duam të gjithë. Jo vetëm thjesht miqt, po të duam edhe ata të tjerët që ndoshta nuk na duan. Dhe do doja të përfundoja këtë me një ngjarje që tregohet për jetën e Shën Paisit të Madh. Një nga nxënësit e Shën Paisit të Madh mohoi Krishtin. Dhe filloi të predikonte kundra. Shën Paisi lutej çdo natë për të. Dhe mbas një viti, Zoti u çfaq dhe i tha: "Pais, tha, ti po lutesh ta për një nga armiqtë e mi?" Dhe thot: "Po, Zot. Të lumt, Pais, tha, po fillon të bëhesh i ngjashëm me mua." Gjë që do thotë që vetëm njëri që ka dashuri dhe mëshuri në shpirt, fillon dhe bëhet i ngjashëm me Zotin. Ne u krijuam sipas ikonës Perëndis dhe me mundësinë për të bërë i ngjashëm me Zotin, sepse kështu thotë në Bibël. Tek Gjeneza, njeriu u krijua sipas ikonës dhe ngjashmërisë. Dhe etrit e kishës e shpjegonin këtë formë, që këtë çdo njeri është ikona e Perëndis. Dhe tek çdo njeri është potenciali për të bërë i ngjashëm me Perëndin. Dhe ajo që na bën të ngjashëm me Perëndin është pikërisht
fjala që i tha Zoti shëmpajësit ma, që të lumë, thot, për bëjsh një gjashë me mua, kura i kishte dashuri dhe për armikun e ti. Dhe jo ne pastaj që përgojëm vlezrit, njërzit të në të afërt, njërzit të në që janë rrotullnesh. Ndhe që këto gjera që duken të vogla, do të shënë të gjera të tjera të mëdha. Ndhe dhe shënë e fremi, duke qenë një mjeshtër i madh i jetës shpirtërore, e di se kush janë të ndimet që ato që duken të vogla, ato përgatisin rrugën për humbjen e madhe. Irsi Joani, ju falenderoj shumë për intervistën dhe mesazhin që ndat me ne dëgjuesit dhe besimtarët. Faleminderit. Të ndruar dëgjues, ndoqim intervistën që realizoi Radio Ngjallja me Mitropolitin e Korçës, Irsi Joanin, që ndroni me programin tonë vim. Bashmir dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.